Sara Giordani ka treguar detaje të reja nga jeta e saj personale gjatë një interviste të zhvilluar së fundmi në natën me Aulonën. Sara, e cila së shpejti do të bëhet nën për herë të parë, u shpreh se do të kishte shumë dëshirë që fëmia e saj të ishte një vajzë, ndërsa Bardhi dëshiron që foshnja të jetë djalë. Jeni martuar me letra me Bardhin? Ishte një ndër pyetjet që u drejtua ish-banores, e cila tregoi se çifti akoma nuk e kanë kurorëzuar me martesë dashurinë e tyre, por sipas saj celebrimi do të ndodhë para lindjes së bebit. Ish-misi tha se vitin tjetër do të bëjë një dasmë me Bardhin, pasi këtë vit vëmendjen ja kanë lënë motrës së këngëtarit.